Një nga telefonatat më të fundit që ka bërë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, është pikërisht lidhja telefonike me kryeministrin e Izraelit, Benjamin Netanyahu. Këtë lajm e kanë njoftuar të dyja palët përmes deklaratave përshtyp, por edhe me anë të rrjeteve sociale. Një postim vjen edhe nga zyra e kryeministrit të Izraelit, ku pasqyrohet pikërisht lidhja telefonike mes dy udhëheqësve, dhe gjithashtu në këtë postim është bashkëngjitur edhe një foto e kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu në momentin kur ai ka qenë në një lidhje telefonike me presidentin amerikan. Gjithashtu zyra e kryeministrit të Izraelit është shprehur për mediat se biseta ka zgjatur një orë dhe ishte e ngrohtë e miqësore. Ata theksuan lidhjet e tyre të gjata personale dhe u angazhuan për të punuar së bashku në forcimin e aleancës mes Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara. Gjithashtu të dyja palët kanë cilësuar edhe tema të tjera për të cilët kanë folur dy liderët. Së pari, dy liderët kanë folur për kërcënimin iranian rreth zhvillimit të armëve bërthamore, por edhe për mundësinë që Izraeli të arrijë një marrëveshje për sa i përket vendosjes së marrëdhënieve me kombet arabe. Ndërkohë, një diçka që duhet theksuar është edhe fakti që kryeministri i Izraelit ka pasur një lidhje të ngushtë me administratën e mëparshme amerikane të ish-presidentit Donald Trump, ndërsa tani marrëdhëniet me presidencën e re nuk dihet si do të shkojnë, megjithëse ka premisa pozitive. Por, duhet të theksojmë se përgjatë një interviste, gazetarët kanë pyetur shtëpinë e bardhë se përse Biden priti kaq gjatë për të telefonuar Benjamin Netanyahun, ndërsa ka folur rreth me një duzin udhëheqësish të tjerë botëror. Sekretarja e shtypit, Jen Psaki, është përgjigjur duke thënë se vonesa nuk ka lidhje në këtë mes, ai do të flasë së shpejti me të.